Ndërkohë që qyteti i Durrësit është kthyer në një kantier ndërtimi pasi po rikonstruktohen disa rrugë kryesore, shumë të tjera presin ndër vite që dikush të kthej kokën tek këto për të parë gjendjen e mjerueshme të tyre. E tillë është rruga Sul Demneri në lagjën numër 7 të qytetit të Durrësit, e cila për fat të keq ndodhet edhe shumë pranë maternitetit të qytetit. E mbi populluar në të dyja anët e saj, kjo rrugë, e cila nuk plotëson asnjë kusht minimal për t'u konsideruar e tillë, vazhdon të përbëj shqetësimin më madhor, jo vetëm për banorët e zonës, të cilët janë të shumtë në numër, por edhe për ata qytetarë të cilët i drejtohen spitalit rajonal të qytetit. E shkatëruar në të katërta anët e saj, ndër vite kjo rrugë nuk nje asnjë investim, duke humbur kështu funksionin e plot. Sipas banorëve, për këtë rrugë është premtuar disa herë rehabilitimi i saj, por ende asgjë e konkretizuar. Ajo që bie në sy është çedimi edhe për faktin se kjo rrugë ndër vite është gërryer si pasojë ujrave që mblidhen nga lartësitë e kodrave që gjenden në zonën fundore të kësaj lagjeje. Për ata qytetarë të cilët preferojnë që punët e tyre të zgjidhin nëpërmjet dy rrotakëve, ky është mision i pamundur, pasi gropat e mëdha, mungesa e asfaltit, prezenca e gurëve në rrugën Sul Demneri detyron këta të fundit që biçikletat e tyre mos t'i përdorin. Edhe pse pranë qendrës së qytetit, kjo rrugë, jo më shumë se 1 kilometër e gjatë, ende nuk ka marrë vëmendjen e institucioneve lokale, pavarësisht se të gjithë drejtuesit e tyre janë të njohur me këtë realitet. Bëhet sot bicikleta me kalu, po së zbritet. Prej këtu, tani kalujem në këtë rrugën të ene, nga dega, si për që kalujem. Ja, shi, si, është bërë trup, për pa mesë durësit, jetë kjo rrugë këtu, që i pagojmë në shdoj ja në bashki, qërë ka të tërime të bashkis, në të gjithë i pagojmë. Gëpa, gëpa, është. Rëshet i komët, dërojsh, vëjtësh, që pyjtë burë dhe pasuash. Rruga Sul Demneri, e cila zëfill nga kryqëzimi me Aleksandr Gogën e vijon edhe më lartë të godina e maternitetit, e në lagjën numër 7, është qetësimi kryesor i banorëve, e dëmtuar në mënyrën më të rëndë. Edhe pse banorët janë taksa pagues të rregullt, përsëri ata vazhdojnë të vuajnë mungesën e infrastrukturës ndër vite.